Në rubrikën ëndër, si çdo javë, vijnë rrëfime të padëgjuara shpesh nga publiku. Ëndra, shpresa më e bukur e çdo njeriu. Shpesh mbetet në arrest e rubrika në ëndër e sjell atë në jetë përsëri. Këtë edicion vjen moderatori dhe këngëtari i njohur Naema Bazi për të rrëfyer ëndrat e tij që i ka në jetë. Ëndrat, si ëndrat, janë shumë gjithmonë. Edhe kërkesa njeriu të shumë egoiste në këtë drejtim, se gjithmonë kërkesa për të realizuar. Do t'ju thoja që një ëndër imja e përhershme, e parealizuar, ka qenë që të bëhem, kur nuk e kam thënë më përpara, futbollist profesionist, sepse kam luajtur shumë bukur futboll, vazhdoj të luaj edhe sot, po s'arrita të bëhem futbollist as edhe i një skuadre, se lene më futbollist profesionist. E parealizuar. E realizoj kështu gati çdo javë se luaj akoma futboll, por ai futbollisti profesionist kam jetë vetëm ëndër e parealizuar. Mund të tingëlloj shumë e përgjithësuar, por është e vërtet. Tërë jetën që nga vedisimi im në një moshë dikon 10 vjeçare tutje, jam rrit në frymën e asaj që shqiptarët duhet jenë gjithmonë bashkë, si shpresë vetme për të qenë të lirë. Dhe duhet ju thëmë, do shtë edhe këtë për hirtë parë, që ëndra ime dhe dëshira ime që është që shqiptarët jenë bashkë, në një shtetë, që që kemi dashë, në një Shqipëri. Shqipërinë e bashkuar kështu, është një ëndër për të cilën absolutisht punoj, atë sa mundem edhe do të punoj të rjetën. Nuk e di sa kam tingëllu kështu i sinqert në këtë drejtim, po kjo është ajo. Sepse për plotë ëndra tjera edhe i kam realizuar, edhe jam në realizime sipër, i kam edhe ndorë. Për shembull, të mbroj doktoraturën, doktoratën, e kam në dorë dhe një ditë do ta bëj. Nuk është, është ëndër për të cilën punoj dhe do ta realizoj. Kjo ishte.